Unë jam Briken Nama Baja, jam aktiviste e lëvizjes vendosje Balkan. Në fillim të muajit shtator 2013, unë jam zgjedhur në komisionin për zgjedhje, për drejtuar dhe monitoruar procesin e zgjedhjeve të brendshme. Bashkë me mu janë zgjedhur edhe dy antarë të tjerë, Arton Beka dhe Ahmet Ibrahimi. Në këtë komision që zgjedh për monitoruar, gjithashtu edhe për të formuar pika, për zgjedhur kryetarin për qendrën të lëvizjes dhe vendosje, kandidatin për kryetar të komunës, tani vjen i shpallim rezultatet e këtij votimi. Ditën e djel, me 25 gusht, antarët e gjitha pikave të lëvizjes dhe vendosje në Dardan kanë votuar për të zgjedhur kandidatin për kryetar të komunës të lëvizjes dhe vendosje. Sipas parimit, një antar, një vot. Gjatë procesit të zgjedhjeve, nuk ka pasur asnjë parregullsi. Komisioni zgjedhor ad hoc i qendrës nuk është në komisionin zgjedhor ad hoc të qendrës nuk është paraqitur asnjë anketë. Dhe pas 24 orë pas mbarimit të zgjedhjeve, ne kemi shpallur rezultatet e votimit. Nisur nga ky konstatim se shpallim fitues të këtyre zgjedhjeve për kandidatin për kryetar të komunës në Dardan, Ardian Selishta, i cili ka fituar 93% të votave të gjithë pjesëmarrësve që kanë votuar. Tash jep fjalën kandidatit për kryetar të komunës Ardian Selishta. Fillimisht falenderoj të gjithë aktivistët e lëvizjes vendosje për mbështetjen të cilën më na dhënë dhe besimin e dhënë për të kandiduar për kryetar të komunës së Dardanës. Të gjithë qytetarët e Dardanës janë të vetëdijshëm se politikat deri tani me të udhëheqjes komunale nuk kanë sjellë rezultatet e pritura nga qytetarët tonë. Pavarësisht do të thotë premtimeve të dhëna gjatë fushatës zgjedhore. Mungesa politikave zhvillimore, shpërdorimi paras publike dhe politizimi i sektorit publik janë dukuri shqetësuese për qytetarët tonë. Një ndër lajmet më të frikshme është rasti i djeshëm, ku do të thotë është arrestuar shefja e prokurimit publik nga Agjencioni Policior Antikorrupsion. Kjo është një dëshmi që nuk do të thotë se vetëm nëse vit vendosje e cekëm se është këshpërdor buxheti komunal, por do të thotë që është një realitet dhe një dëshmi e cila po ndodh gjatë qeverisjes komunale. Papunësia dhe varfëria do të thotë në komunën tonë është shumë e madhe. Komuna Dardanës është një ndër komunat më të varfër do të thotë në Kosovë. Pabarazia sociale në mes të qytetarëve të Dardanës dhe pushtetarëve është një dukuri shqetësuese e cila po paraqet një përkatësi shumë të madhe do të thotë tek qytetarët tonë. Edhe në ditët e sotme, qytetarët e Dardanës do të thotë kanë mungesë të një elementi qendror jetësor do të thotë se është uji i pishëm. Kjo pagnatësi me alternativen vetë qeverise, të qeverisës lokale të vetë vendosjes do të kthehet në një organizim të fuqishëm shoqëror dhe politik në mënyrë që të kemi një qeverisje të drejtë dhe të suksesshme. Koncepti i lëvizjes vetë vendosje është një koncept më i mirë se konceptet e partive tjera për përfaqësim të drejtë të qytetarëve. Lëvizja vetë vendosje ka alternativen e cila bazohet të thotë në 3 shtylla: në shtetin e së drejtës, shtetin e zhvillimit dhe në shtetin social. Ne në këtë alternativë të lëvizjes vetë vendosje
do ta përkthejmë në lëvizje dhe veçeverisje lokale, duke ja kthyer do të thotë shtetin ligjor, shtetin e së drejtës, shtetin e zhvillimit dhe shtetin social. Duke ditur se në Dardon gjatë këtyre 4 viteve ka munguar do thotë drejtësia, zhvillimi dhe kujdesi social. Faleminderit. Aktivistë dhe anëtarë të lëvizjes Vetëvendosje, e nderuar e zotëri Ardian Selishta, e nderuara Prekjen Ramabaja. Unë kam derë dhe kënaqësinë që ndodhem sot këtu në mesin tuaj në qendrën e lëvizjes Vetëvendosje në Dardon, e cila ekziston prej se është funduar lëvizja Vetëvendosje, ka këtu e 8 vjet më parë, dhe unë dua të falenderoj në këtë rast aktivistët dhe anëtarët e paloshëm të Vetëvendosjes, të cilët në për aksionet të ndryshme simbolike, në për takime të gjime publike, në për protesta e demonstrata, kanë marrë pjesë jo vetëm në Prishtinë, por gjithandej në Kosovë, kur ne i kemi organizuar ato. Fillimisht kisha dashur që t'ju përgëzoj për zgjedhjet demokratike që kemi mbajtur këtu në qendrën e Vetëvendosjes në Dardon, dhe me këtë rast kemi dëshmuar që lëvizja Vetëvendosje është një subjekt shumë i ngritur politikisht, por edhe një subjekt i vërtet demokratik, me qenë sa aktivistët dhe anëtarët tonë e kanë shfrytzuar të drejtën për të zgjedhur e për të qenë të zgjedhur, dhe votimi i tyre ka rezultuar me përzgjedhjen dhe legitimitetin për Ardian Selishtën si kandidat i lëvizjes Vetëvendosje për kryetar të komunës së Dardonës. Ardian Selishta ka lindur me 15 shkurt të vitit 1977 në Gjilan. Shkollën fillore dhe atë të mesme i ka kryer në Dardon, ndërkaq studimet i ka përfunduar në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike në Prishtinë. Tani është në përfundim të studimeve master të njëjtin drejtim, përderisa po e bën edhe masterin tjetër në Fakultetin Ekonomik, Dega Menaxhment dhe Informatikë. Gjatë viteve 2002-2006 ka punuar si mësimdhënës në gjimnazin Ismail Qemali në Dardon, kurse nga viti 2006 deri në vitin 2008 punoi si menaxher i IT-s në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Aktualisht është menaxher në kompaninë private që merret me shitblerjen e pajisjeve teknike Komet SHPK. Ne jemi të bindur që konceptit dhe organizatës politike të Vetëvendosjes po ja bashkangjesim një kandidat të denjë, i cili do të angazhohet pa pushim e pa kursim për Dardonën, për këtë komunë e cila ka vuajtur shumë, qoftë nga lufta, qoftë nga varfëria e mosvollimit, dhe e cila komunë në vend se pas çlirimit të ketë drejtësi dhe punësim për qytetarët, u dënua me mos zhvillim dhe me padrejtësi. Ne e dimë që Dardona i ka 16 dëshmor në luftën e fundit, dhe gjithashtu e dimë se paraqet një territor kodrinore malor, i cili është vend i luftimeve të mëdha, i betejave të shumta të popullit tonë, jo vetëm në luftën e fundit, por edhe në luftat e mëhershme të rezistencës shqiptare e të kryengritjeve të ndryshme të shqiptarëve. Ky territor i komunës së Dardonës, duke qenë me shumicë dënuese në 70% kodrinore malor, natyrisht që krijon kushte për zhvillimin e drejtërisë, por edhe të bujqësisë dhe të degëve të ndryshme të bujqësisë, duke qenë se pjesa tjetër, pra rreth 30% të territorit është rrafshinore. Toka është kryesisht pjellore, e pasur me kullosa e përshtatshme për zhvillimin e premtarisë, peritarisë, laboratorisë dhe lektorisë. Gjithsej janë 24.624 hektar tokë bujqësore, për të cilëve 40 hektar tokë të punueshme në sektorin shoqëror, 13.950 hektar tokë e punueshme në sektorin privat, ku pjesa më e madhe janë kullosa, 7.615 hektar, pastaj livade 2.890 hektar dhe pemë e vreshta 122 hektar. Rol të veçantë në zhvillimin e bujqësisë kanë pasur kooperativat bujqësore. Në Dardon, gjatë viteve 1970-1990,
është zhvilluar industria, sidomos ajo e jo metalleve. Kjo industri është bazuar në pasuritë minerale, të cilat i ka pasur dhe i ka rësore kësaj vite kjo komunë. Zhvillimi ekonomik i kësaj komune mbështeti në prodhim. Në Dardan para luftës ka qenë zhvilluar ekskluzivisht sektori shoqëror publik, ku kanë ekzistuar 18 ndërmarrje të tilla. Prej këtyre 18 ndërmarrjeve, 16 janë privatizuar dhe pothuajse asnjëra nuk është në funksion. Disa nga fabrikat më të mëdha në komunë, që ishin shtyllat kryesore të ekonomisë, janë fabrika për prodhimin e pakave të ceramikës Karacheva, e cila dikur i punësonte rreth 850 punëtorë, miniera e kaolinit, fabrika për prodhimin e sintermagnezitit Strezovci, fabrika për prodhimin e bllokave, tjegullave e rretullave e të tjera. Gjatë viteve 1999-2002, miniera e magnezit ka punuar dhe kryesisht është marrë me shitjen e mbeturinave të grumbulluara nga vitet e mëparshme. Pas vitit 2002, ajo nuk punon, kurse miniera dhe fabrika e pllakave të ceramikës nuk është aktivizuar fare. Ne shohim zhvillimin nëpërmjet kombinimit të subvencionimit të bujqësisë edhe zhvillimit të industrisë, qoftë asaj të lehtë ushqimore e të tjera, qoftë asaj të rëndë. Sepse besojmë që vlera e shtuar në ekonomi nuk vjen thjesht nga bujqësia, po vjen nga kombinimi dhe ndërlidhja e bujqësisë me industrinë. Mundësitë janë, duhet të ekzistojë vullneti dhe programe për legislativ, vullnetin e ka lëvizja dhe vendosje, tash alternativën qeverisë që kemi promovuar në brëm publikisht në sheshin Zair Bajaziti në Prishtinë, do ta përkthejmë edhe në alternativë qeverisë lokale, në mënyrë që t'i kombinojmë solucionet tona të përgjithshme me hallet e veçantë të popullsisë këtu në Dardan, dhe kësaj bashkë me qytetarët e këtij vendi të arrijmë që ta nxjerrim Dardanin nga kriza. Përveç aspektit ekonomik dhe social që e ka bërë Dardanin të jetë ndër komunat me varfërinë e papunësimit të madhe, këtu ka dhe shumë probleme politike, të cilat lidhen posaçërisht me decentralizimin mbi baza etnike. Ne e dimë që ky decentralizim kishte për qëllim që ta gjymtojë komunën e Dardanës, duke krijuar komuna me shumicë serbe, me çrast janë marrë Dardanës plot 18 fshatra. Nga 13 prej tyre është krijuar komuna e re e Ranibugut, ndërsa 5 të tjera janë bashkuar komunës së Artokës. Qëllimi i decentralizimit nuk ka qenë afrimi i pushtetit të qytetarit, por homogenizimi dhe centralizimi i serbëve për brenda Kosovës, gjithnjë të ndikuar nga Beogradi. Lëvizja dhe vendosje është i vetmi subjekt që në mënyrë konsistente, me plot seriozitet e sinqeritet, me shumë vendosmëri e argumentet, e ka kundërshtuar rregullisht procesin e decentralizimit në baza e. Prandaj, ky kundërshtim i yni duhet të shprehet edhe brenda institucioneve lokale këtu, në kuvendin komunal, dhe për të ndalur plotësisht ky proces dhe për të bërë korrigjimet nga tëmet i këtij procesi, është e drejtë, e duhur, e vërtet, e mirë, e dobishme, e domosdoshme që lëvizja dhe vendosje të fitojnë në Dardan në zgjedhjet e 3 nëntorit. Ne nuk bëjmë politika që diskriminojnë askë, për shkak se jemi vetëm subjekt i cili fjalën barazi dhe nocionin e barazisë e përmend shpesh, por edhe e elaboron hollësisht. Këtë e kemi edhe në programin politik, edhe në alternativën qeverisë. Ne jemi kundër diskriminimeve mbi baza gjinore, kombëtare, fetare apo të moshës. Ne jemi të bindur që mjekët e arsimtarët, punëtorët e fuqit, trit e trejat, gratë e burrat, duhet që të bëhen bashkë dhe kësaj duke i bashkuar kategoritë të ndryshme shoqërore, profesionet të ndryshme, ne do të arrijmë që ta krijojmë masën kritike të domosdoshme për ndryshim. Tash na pret shumë punë përpara. Unë ju ftoj të gjithë juve dhe të gjithë anëtarët e aktivistëve të vendosjes që të punojmë, të angazhohemi, të përpiqemi maksimalisht në ditët e javës në vijim, ta mbështesim pa kursim, pa rezervë në çdo aspekt ardhian se ishte,
për shkak se fitoria e Aliancës së Ligjshmës nuk është thjesht fitore e Aliancës së Ligjshmës dhe nuk është as thjesht fitore e lëvizjes së vendosit, por është fitore e komunës së Dardanës, fitore e qytetarëve të Dardanës. Ne, duke punuar bashkërisht, duhet ta forcojmë bashkimin tonë, ta ndërtojmë bashkësinë tonë, sepse edhe fitoria jonë do të jetë vërtet edhe plot vetëm si fitore e përbashkët. Urime edhe njëherë zotëri Aliancës së Ligjshme. Shpresoj e dëshiroj që të punojmë bashkë në vijim deri në datën 3 nëntor, kur duhet të urojmë edhe fitoren të gjithë në juve, por njëkohësisht të punojmë edhe pas datës 3 nëntor, me qenë se shumë gjatë, shumë njerëz ose s'kanë punuar fare, ose kanë punuar mbrapsht në komunën e Dardanës, andaj neve na kanë lënë shumë punë për të korrigjuar të këqijat e tyra dhe shumë punë për të bërë të mira për të ardhmen e Dardanës. Urime e faleminderit.